CNN, Kanadaja do pranoj 1 milion emigrant gjatë 3 viteve të ardhshme. Ju kujtohet kur thonit se do të doni të shkonit në Kanada? Kështu thuhet në një artikull të CNN sot. Tani është koha më e mirë për të bërë gati plaçkat. Parlamenti kanadez ka njoftuar planet për të shtuar më shumë se 1 milion banor të përhershëm në 3 vitet që vijnë. Kjo përbën afro 1% të popullsisë së vendit në vit. Kanadaja mirëpriti më shumë se 286.000 banor të përhershëm në vitin 2017 dhe projektohet që ky numër të arrijë 350.000 këtë vit, dhe 360.000 në vitin 2020 dhe 370.000 në vitin 2021. Janë shumë emigrant, apo jo? Fal të ardhurave që ne kemi mirëpritur në vite për gjatë historisë sonë, Kanadaja është zhvilluar më fort dhe më gjallë, siç e gëzojmë sot, tha ministri i migracionit Kanadas Ahmed Hussein. Vetë ministri Hussein, një emigrant nga Somalia, tha se fluksi do të ndihmoj në kompensimin e popullsisë plakur të Kanadas dhe në nivelin e lindjeve duke rritur fuqinë e saj punëtore. Qëndrimi miqësor i Kanadas nga banorët e rinj vjen në një kohë kur shtetet të tjera perëndimore për SHBA-n po zbatojnë politika më të rrepta të emigrimit. Kanadaja dallohet si shtet që ofron mbrojtje të madhe për refugjatët. Sipas të dhënave të Kombeve të Bashkuara, rreth 68.5 milionë njerëz janë shpërngulur nga shtëpitë e tyre gjatë vitit 2017, shkruan CNN.